Zotit Alfred Karamuça, antari kryesis Partisë Republikane dhe përfaqësues i lartë në institucionet kushtetuese të vendit. Kam nderin t'ia dorëzoj djalit të tij. Falenderoj shumë, një parti që ka memorie historike nuk do vdes kur. Unë ruaj një kujtim nga fillimet e kësaj partie, kur po rekrutoheshin antarët e parë të kryesisë, dhe babai im vjen në shtëpi dhe thotë do të militoj për Partinë Republikane, dhe unë e pyes, po e kemi demokratike, ç'ne me republikane? Më thotë, me republikane sepse është për pronën, dhe ti e di që ne kemi shumë interesa si popull për të rikthyer pronën dhe të drejtat. Kështu që nga ajo kohë ne kemi traditë familjare dhe unë e vlerësoj shumë dhe jam shumë i njohës kësaj partie që me memorien e saj historike ka vendosur në panteonin e saj edhe njerëz të familjes time, të cilët tashmë i kemi thjesht një kujtim. Ju falenderoj shumë gjithë. Faleminderit.